Përshëndetje të gjithëve, ja ku takohemi përsëri së bashku tashmë në Star 3. Pas një 10 ditë intensive gjatë fushatës normalisht parlamentare 2021, tashmë u rikthejmë dhe njëherë rutinës së përditshme. Kam fatin që në Star 3 kam njohur dhe vazhdoj të njohë talentet e reja të cilat që në Vegjëli dhe deri në këto momente unë jam krenare sepse rriten me çmime dhe pjesëmarrje jashtëzakonisht rëndësishme. E ti dhe është të dheftuara e ditës sot, ma ju ka qënë në prenishme në Star 3, po kësa here ka ardhur me diçka shumë të veçantit e cilën ju që në ndiqë në këto momente, do të motivojmë sa më tepër që të votojmë dhe të arinit këmbullin asaj i ka vendosur vetes. Po mua sot është Martina Sareqi, mirë se erdhe dashur. Faleminderit për ftesën. Martina, një pjesëmarrje i denjt, pavarësisht se na kishe thënë që do bëheshe pjesë, edhe Hana. Hana mund bën shumë përshtypje fakti që, shikoj, e mora gjithmonë jargonin, e ke lënë titullin pikërisht në Shkodranqe. Po. Sepse shumë i mund ta kishe vendosur edhe Hana, por e ke vendosur Hana, që të thot ishte një zgjedhje jote? Po, sepse unë kongën e kam shkruar vetë, edhe mendova që është më mirë me bë gegnisht, duke anë se më në Shkodronë, edhe pse jam asë më prezentu edhe në kongë magjike me një tekst shkruar më kështu. Pra, si që kuptuat, Martina tashmë është pjesë e talentave të ri në kompeticione të rëndësishme në Shqipëri, si që është kënga magjike. Vendimi yt për të marrë pjesë këtë vit, ishte fakti që e kishe ndarë, e ndjeshe vetën më të përgatitur për të bërë pjesë e këtij kompeticioni, e ndjeshe vetën plotësisht të sigurt? Po, sepse është edhe shkaku i moshës, sepse është një moshë limituar që mund të jesh atje. Dhe mendova që nga që kisha bërë një kongë temën, edhe pse jam mësë me e promovu të një festival ka që rëndësishëm. Sa kohë të dashur për ta shkruar këtë tekst? Se ke vendosur gjithçka vetë apo jo? Po. Atëherë tekstin e kam shkruar shumë më përpara. Edhe nuk ka se kam pas në një vendosmëri, kështu që me pas frikë jo, a mas është bukur ose jo, kështu që kam menu, se menu dy herë dhe thjesht kam thonë kja ka nga eme dhe du ta promovoj, sepse edhe për mu ishe shumë, kisha shumë sigurin vedi. Cili është konteksti këngës ose më sakt tekstit? Unë mund të them që Hana është një diçka fiksuese për tonë, sidomos për mua. Po. Sepse edhe unë kam me Hanë këtu, jam shumë e fiksuar mas Hanës. Edhe ajo nota shumë kështu enigmatike. Meditimi, nostalgjia. Nostalgjia dhe Hana është shumë e bukur sepse notën është vetëm drita Hanës dhe yjeve. Që i kisha përfshirë të në kongë, vetëm Hanën dhe yjet edhe nuk i kisha... Si kanë qenë reagimet kur e ke ndarë me shoqërinë ose personat e cilët ti e këshilluar për tekstin, muzikën, orkestrimin, gjëra të tilla, kur vendose që shiko, unë Martina kam shkruar këtë tekst, po titullin do e vendos pikërisht Hana. Po. Atër, deri vonë isha në mbëdyshe me vu tekstin, jo për gegnisht apo ndë një gjatë tjetër, por thjesht nuk doshe që me kanë shumë ranum si titull. Që të mbaje me nëzë realitivisht, unë me njëherë të kam fiksuar titullin. Po, Hana. Edhe është diçka noshta pak komerciale që edhe shumë njërës mund të anëgjojnë edhe mund të njënë si kongë. Me që të mje kanë prish shumë mirë këtë kongë. Normal që ja kam njës diso me përpoarë që me marrë mendimin edhe diso profesionistave, sepse jo, mu prezentu sa ma mirë në festival. Kështu që i korë mirë si kongë, i ka përqyshu shumë. Muzika, orkestrimi, në zbulu më të epar. Atëherë, faktikisht muzika fillimisht është e shkruar me premjet në kitarë. Ah, sa interesante. Dhe më thonë, është pjesa e melodisë kryesore, është vendosur nga ti në kitarë, sepse Martina, si që shikoni, luan edhe në kitarë. Në kitarë edhe teksti shkruam nga unë, kurse orkestrimi edhe muzika që është ndryshu, është nga Adrian Hila, cili e përshëndes shumë, sepse ka bërë me të vërtet një punë shumë të mirë. Edhe ka këthy këtë kongë pak ma shumë ritmike se ka kënë. Bërim të dita më rëndësishme dhe në këtë moment, dhe se më rëndësishme nuk ardhur akoma, jemi në pritje, por ajo që është për momentin, dita pjesëmarrëse, aty ku ti do të performojë një skenë magjike, ashtu si që mban edhe titullin dhe mendoje vlerësimin. Në të vërtetë, cilat ishte emocionit për para se të hyje? Kush mendoje që do vendoset kuqe, kush doli për te i prishmërive? Po, atëherë, unë mora 3 shilje dhe 2 kuqe, dytë kuqet... Kanë qënë për motiv, për me të nëzitur t'i është më mirë. Ka marrë fjallë shumë të mira, nga të nëntorë të jurisë, edhe ma kanë lëvdru dhe me thonë zonin edhe potencionin që kam. Për thjesht tonë që kanë, nështë të a dosh një kanë ma e fort, që me të qitë në pa zonin ma shumë. Por problem, sepse me ta manë nuk me kanë thonë asë t'i fjallë keqe,
për mu, kështu që jam krejt në rregull me fjalë që kanë thënë. Priqa që po shtypte Unida të kuqen, thjesht kur e shtypi ishin një isha kështu. Edhe ashtu ajo që më ka thënë që kjo këngë do të bëhet hit, edhe më ka thënë më shumë kur ajo më ecë përpara. Edhe dy anëtarët e tjerë normal. Pra në të vërtet, ata të cilët ndoshta i mendoje si të kulqen, dolin në kundër, ta jeshile, që do të thotë pra fundit je ndarë e knaqur nga e gjithë kjo. Në të vërtet, si është emocioni të jesh një përballë një jurie të cilët janë emra dhe artista të njohur të muzikës, por edhe kritik dhe vëzhgues kryesor në fushën e muzikës. Pra janë ata të cilët e shohin më në detaje, më në brendësi, dinë që t'japin elemente dhe kryesisht talenteve të reja. Si është emocion të jesh përballë tyre pavarësisht sigurisë që ti ndjeje brenda vetes? Normal që me marrë pjesë në këngë magjike është një etapë e re për mu, sepse është një skenë shumë më madhe nga skenat që kena këtu në Shkodër, edhe është mbrëmjetar. Sepse marrin pjesë edhe artistë prej jashtë. Absolutisht, edhe vetën nitën skenë ku artistat të mëdhenj shqiptar ngjiten. Edhe thjesht dosha që më bëj më të mirën, mos më bëj ndonjë gabim intonativ ose në fjalë, sepse është shumë e rëndësishme më prezantu mirë. Sidomos në fazën e parë, sepse atë krijohet përshtypja edhe për fazat e tjera. E ndërkohë, ndalimi tek momenti pasi përfundove çdo gjë, që do të thotë pra ato mesazhet e pafundme ndërkohë. Martina, kujtojmë ku mund të votojmë? Është tek se jemi akoma në kohë apo jo? kangamagjike.com. Janë tonë emrat e artistave që mund votoni tonë, kështu që... Pra, për të gjithë për ta kujtuar që ta simpatizojmë, ta mbështesim sa më shumë këngëtarin shkodrale Martina Serreqi, mjafton të klikoni në linkun Kënga Magjike, është edhe emri i Martinës, unë kam votuar disa herë, ndoshta mund të ketë një ngarkesë të sistemit, po përsëri mund ta provoni pas 10-15 minuta 20 dhe mund të votoni sa më shumë, sepse çfarë lind pastaj nga ky vendim, shkon? Po, mund shkoj në një fazë tjetër, cilën për këtë nuk jena ndjen një akoma, sepse akoma është diçka eksperiment për artistat e rinj të vinë mos gaboj. Akoma nuk kanë marru fazat e new artist, kështu që janë edhe tre jo. Kështu që do të thotë pra kemi kohë, por e rëndësishme është vendimi sa më shumë në webin zyrtar të faqes kryesore të këtij kompeticioni që Martina na rikthehet përsëri me trofeun që të paktën ajo dëshiron, se pavarësisht se shumë artista të rinj, të cilët janë bërë pjesë e këtij kompeticioni, nuk kanë arritur dot që herën e parë të siç ke arritur ti. Një farë mënyrë ti e fituar. Prandaj Martina për këtë duhet të jesh kënaqur, sepse në një farë mënyrë e ke arritur atë çfarë ke dashur deri në këtë moment, sepse viti i parë konkurenca është e fortë, duhet të njohin. Pastaj vitin e dytë shkon më përgatitur, emrin tënd e kanë dëgjuar, vokalin, pjesëmarrje, gjithë këto shkon më e sigurt. Por fakti sapo ke mbushur moshën, që je bërë pjesë është mjaft interesant. Ke ndonjë më të simpatizuar ose brenda atyre konkurrentëve të cilët ti, qoftë artistët e rinj, qoftë deri në momentin që e shikon që mund të jetë si këngë fituese, ki pasur, ndoshta ndonjë mendim tënd personal? Kënga e Lorenza Sroms, Pafund, është një këngë që personalisht më pëlqen shumë. Edhe është një këngë që mund kënohet në ndonjë klub, në ndonjë vend kështu, mund vetë edhe në lokale dhe besoj që deri tash ka pas nivele të ngjashme të klikimesh. Edhe është një prej këngëve të mia preferuara. Kështu që po presim edhe performancën e Flori Mumajes, sepse është një nga këngëtarët e mi të preferuar. A se do jetë edhe Flori këtë vit? Me sa di unë po. Okay, do e presim sepse jemi mësuar që mos gaboj ka qenë fitues një vit i këngës magjike, që do thotë pra shumë emra të rëndësishëm duke e vlerësuar këtë kompeticion ndër më të themi ata të cilët i bën pak atë selektimin në thojza të artistëve qoftë të rinj, por edhe ato të cilët mbeten në treg, ku kemi parë që relativisht këngët e tyre ndër të ishte edhe këngëtarja Elina Ara, në të cilën ajo më fon një këngë pjesëmarrje, eri kthyer pastaj në gjuhën angleze dhe mori famë këngëtar, që do thotë pra ndoshta mund të ky një mesazh për të rinjtë të cilët e shohin pak si me skeptizëm që tentojnë të marrin pjesë sepse nga ata mund të ndryshojë çdo gjë? Mendoj që po, sepse thjesht unë jam shumë e kënaqur që kam kalu fazën e parë, sepse kënga jeme u holl në YouTube. Edhe aty ndoshta është probabiliteti më i madh që më njoh si këngë, sepse në YouTube mund të hinë nga ata në vendet. Edhe pse jo kënga më bëhet famshme. Është një CV e mirë jotja. Absolutisht që po. Ndërkohë, ndonjë nga ata të cilët janë bërë pjesë e këtij kompeticioni kaq të rëndësishëm që ndoshta vitin tjetër që vi Martina do donte patjetër një bashkëpunim me ta për të konkuruar, pse jo? Nuk e di. Mund pëlqejnë duetet, por edhe nihesh
shumë e sigurt kur je në një kompeticion me këtu me një tjetër offer, je më i sigurt noshta, por që nuk e kam atë idejnë se me ke mund kisha bërë një duet. Nuk e ke provuar akoma dhe nuk ishte që... pra ndoshta do ta shikoj veten të sigurt personal që je me të njëjt vetë Martina, ashtu siç e ka, dhe pastaj ndoshta në të ardhmen pse ju mund të ketë edhe një bashkëpunim. Ndërkohë, për ne femrat shumë rëndësishme përveç pjesës së vokalit, muzikës, titullit, tekstit, është edhe dedikimi mënyrës skenike se si duhet të paraqesim. Edhe për meshkuj, po konkretisht ne femrat i kushtojmë rëndësinë më të madhe, vëmendje, se si duhet të, sepse shpesh herë veshjet skenike diskutohen pastaj nga bota showbizit, se si janë dukur, paraqitja gjëra të tilla. Pse pikërisht me zeza, Martina? Zeza është një prej ngjyrave të mia të preferuara. Edhe veshën më ka qep ajo lalekaj, cilën e përshëndesum, sepse me të vërtet ka bërë një punë shumë të mirë, edhe ka marrë shumë feedback të mirë për tonëve, edhe nuk kam hasë në një person që më ka thënë një veshë keq, ose nuk më ka pëlqy veshë. Realisht ka qënë shumë shik. Shumë shik. Edhe shik, edhe moderne, ka kanë e nërthurën. Edhe pëlqej se sa gjithmonë të nxjerr fine, elegante, aq më pak një fytyrë kaq të bukur siç ka Martina, i ka shkuar në përsosmëri. Ndërkohë, besoj që pavarësisht rezultateve në të cilët ke arritur deri më tani, do jesh përsëri ajo që do të ndjesh veten më të sigurt për të vazhduar edhe vitet e tjera, apo jo? Mendon që të vish përsëri në këtë zhanër, në këtë stil siç ke ardhur këtë vit apo të eksperimentosh paksa? Mua pëlqen që në muzikë me eksperimentu, jam person që pëlqen me pas aventura, si më thonë muzikë, në pjesën e muzikës, edhe mendoj që noshta mund kisha ardhur në ndonjë balad ose në ndonjë gjë tjetër, por derisa kjo është një këngë më ritmike që mund kthehet. Kështu që pse jo me provu diçka të re. Martina, duke qenë se pjesën e këngës nuk mund ta transmetojmë dot për shkak të drejtave zyrtare të këtij kompeticioni, mund të kemi vetëm pak diçka të shkurtër. Sepse nuk na lejo ta transmetojmë normalisht është drejta zyrtare çdo kompeticioni, jo pa qëllim është kaq i rëndësishëm, por normalisht ne artistat e Shkodrës duhet të mbështesin dhe jo pa qëllim është edhe intervista vitës së sotme. Go Martina. Pa. Oh Hana, djelin le në mrap. Oh Hana, rrine pak me mu. Oh Hana, se ma stevi nëndrat. Oh Hana, të momente me shiju. Përveç se diçka e dëgjuat edhe ju, apo mos gaboj që përveç Hanës aty kishte edhe dielli, gjë që më pëlqen më shumë. E Martina që po mendon pse. Nuk u nisu nga emri normalisht. Ajo të cilën pavarësisht se besoj mos gaboj, kompeticioni është absolutisht për ju që jeni nga Shqipëria, do të konkuroni patjetër me këngë shqipe. Mos gaboj, ky është rregulli apo jo? Ndërkohë normalisht për artistët e huaj që vinë, sepse pjesëmarrja mbetet gjithë këtë vit ka pasur nga Italia, Greqia, mos gaboj edhe Serbia, që do thotë rregulli për shqiptarët në këtë rast mbetet. Po ajo të cilën mua më pëlqen, po e diskutoja madje edhe me regjin dhe me operatorin, thash fakti që Martina e ka mbetur brenda tradicionales së gjuhës shqipe dhe asaj të gjuhës konkretisht gek shkodrane të bukur të paktën nena kështu na duket. Por, kemi mësuar shpeshherë që rimat ne t'i marrim nga artistët kosovarë. Dhe besoj që edhe në pjesëmarrje më të rritë e ke vërejtur edhe ti në diskutimin me miq. Pse mendon se po bëhet ky trend këto të fundit, kjo marrja e rimave, trendi kosë përdorimi ndoshta të këtyre frazave të gjuhës britanike ose amerikane, pra trendi british dhe çfarë ndodh i përshtasim me gjuhën tonë, mund të themi shqipe, gjë që ndoshta për të dalë ajo rima e këngës. Si e shikon këtë kontekst? Më pëlqen sepse këto këngë bëhen komerciale dhe mund të marrin atë famën e duhur, por që më pëlqen personalisht me me tek ajo gegnishtja me kënë sa më mërëna... E kuptuash me kënga? Edhe mënyra shqiptimit ka shumë bëj, sepse një këngë që nuk i marrin vesh fjallët, për mu nuk është se ka ndo një vlirë të mollë e artist, sepse është shumë e rëndësishme me shqiptu fjallët mirë. Edhe normal pjesë intonacionit edhe mënyra e këngës se si është e bërë, ka shumë të bëjë. Ndërkohë, nga ata të cilët të ishin pranë teje dhe të parën këngën, pse mendoni një pjesë e tyre ndoshta ata të cilët edhe vendosën të kuqe që Martina duhet të vinte pak më e fortë, të shikonin ty me një vokal ose me një këngë të cilën do ta nxjerrte Martinën në të vërtetë ashtu siç është? Po, mendoj që kjo ka kanë kryesisht arsye, sepse më ponin që kisha më shumë potencial.
Po këtë herën prap dusha me eksperimentu, marrë me një diçka ma moderne që nështë populli mund të ketë ma qef, sepse shpesher balot dhe të tojmë që janë ma pak në gjume në herë, por në ardha me një diçka nëshë, nështë herën tjetë kam marrë me një balot ose një gjama të fort. Absolutisht, e mos gaboj vendimi ose kalimi fazës, si funksionon vitin e tjetër, më duke të kalon automatikisht apo do të ishë për seri audicionit? Po, në që se kalon dhe një finale si artista, atëherë vitin tjetër marrë atë titullin big. A që do thot, pra nuk ka nevoj më parkët ku që ta do ishë gjilë. Jo. Si me ndonë se je e re, por ndoshta duke i parë gjërat më në mbretësi nga afër. Brenda qoftë artistëve të rinj, ka konkurencë të fortë? Po, mendoj që ka shumë konkurencë. Edhe jo janë shumë... Ose më thoi za hatër mbetje, gjelozi? Nuk e di, por gjelozi nuk... Unë përvedi jo, por më varet. Ose mes qyteteve, për shumë. Po, nështë edhe mund të ketë, por... Nuk e di. Se për artistët e shkodhe kam dëgjuar pas se e kanë, sepse gjithmonë shkodra kanë tradit muzikën, këndën edhe kaloni me një herë, dhe duke si kur... Edhe kjo gjëja, për mua gjëja ma mirë, sepse të njoftë edhe njëri tjetrin, jena marë ahat aty kur shkojmë. Sepse në qëse ke një person që e njef, mund është me naj mua i hopun, mund është me kenë pak mua i sigurt. Kështu që është mirë. Edhe me zonë shështë një treja, por është mirë kër e ke edhe një person që e njef në ka. Ndërkohë, kam parë që përveç këngës magjike, synimi jotë në këto kompeticionet të cilat janë një shkodrës, mbetën ndër pikat kyçe më të rëndësishme për ty. Do thot që e shikon si një model promovimi suksesi nga na juaj i vokali, sepse është shumë rëndësishme që në ditën e sot me të vlerësuat vokali në të vërtet, jo komercializmi, pavarësi se trend mbetet këj fundit fatkecisht, por kohet e vëmundit poshëm që shumë kompeticione dhe mos gaboj performansa juaj ka qënë live, apo jo? Që do thot pra tashmë çdo gjë po vlerësuat vokali, artistët, zëri dhe në të vërtet që quan vetën këngëtar. Pra, mos ka bërë kjo që të jetë një shtys më te për Martinën, që të marrë pjesë në këto kompeticione? Po, mu më pëlqen kompeticione që janë live, sepse aty dallohet sa unë mund bëj edhe mund t'jap, edhe kjo është gjë mirë, sepse në qëse unë kam si synim që me konkuru sa ma shumë jashtë ose jashtë Shkodrës, edhe më ranë Shkodrë, por në kompeticionet mëja që kanë atë nivelin shumë nalt të konkurimit, që janë me shumë rëndësi, edhe jam person që prapë, si që thosh, më përqen me eksperimentu, kështë që... Por nuk është vetë me Martina, ne kemi dhe gjallë nga Shkodra që do e kemi në Star Trend dhe kemi pasur Eltisin, në të cilin besoj ka qënë një mbështetje për të dyë, nga ana ju që keni qënë zbashku besoj? Po, kena kajnë në një natë. Ah, sa interesant, në një natë! Natën e gjashtë, ko kajnë... Dy Shkodra një një natë, edhe që fa falë? Po, kena kajnë në rështë, Eltisi ko kajnë një parë, në dyjto, ale kena me i këshu, se... Aty nuk i thjen gjonë, jo, si nëllë. Jo, si të konë rënditja, të thjesht të caktojnë bazë do shtatë emrave, nuk kanë si rënditja dhe shumë interesant. Dy Shkodra një natë, që të dy triumfuos, ku normalisht edhe Eldisi do të nga tregoj pas pak emocione, do të kemi në emisionet në vazhdim, por ajo e të cilit të mbetet për të thënë është fakti që ju të ethni sa më shumë, të ndjenjë vetën mirë. Neve kur ju dëgjojmë që ju dëshroni ka shumë live-in, performoni, ndjeni vetën të sigurt, edhe ne në fakt bëmi krenarjo, pa që dhim janë edhe këto bisedat, intervistat, po ndërko, Martina, duke qënë se jemi edhe drejt fundit, të kujtojmë vazhdimisht linkun që mund të votoni Martinën për të bërë fituese pastaj e fazës, ku normalisht edhe Martina nuk do ketë nevojë të përfshihet më vitin e ardhshëm në audicion dhe do jetë tashmë një artiste big që unë nuk e vë në dyshim këtë pjesë. Ndërko, planet e këngë që s'magjike i ndamë, do një plan tjetër të afërta, po për momentin po i dedikosh plotësisht këngës? Për momentin këngë s'magjike, se është një gjë shumë mollë. Absolutisht. Kështu që për momentin aty, kurse mund kena ndo një projekt të rinë, ndo një kompeticion që mund bimë. Absolutisht, edhe mbi të gjitha, Martina i ndjek me shumë vëmendje, shumë e përkushtuar, nuk u ndahet, deri në momentin dhe jeni nga vajzat që pavarësisht rezultatit, gjithmonë buzëqesh dhe je kënaqur. Apo jo, mos gabo. Gjithmonë është buzëqesh, pavarësisht rezultatit, sfidave, këngëve, titujve, në thojzave, vërejtjeve, unë kam parë që këto kritika ty të kanë vlejtur më shumë ti për të rritur në karrierë, sepse çdo vit më shumë na surprizon. Dhe do të kenë një motiv më tepër. Ndërkohë, konkretisht përveç këngës, në çfarë shkolle, në çfarë viti mbërrite? Unë jam vit parë te shkolla Skutari, edhe ju kam thënë në intervista më përpara që kam zgjedhur një gjimnaz të përgjithshëm. Bravo, shumë mirë. Një tarmë më marr edhe një degë tjetër.
që do të bëhet praktikisht të dyja paralelisht. Ndërkohë pjesën e fazës së muzikës mjafton që je sigurt, dhe një vetëm të sigurt. Po jam edhe në kurs kantut, edhe kurs pianut. Në kurs kantut me Zyshrita Dervishin që nuk i ndahet Zyshritës. Edhe me profesor Zef Çoben në piano që përshëndes edhe atë. Kështu që jam krejt teknoloqën, jam krejt okay. Martina, këtë lumturi që ndave sot në studion e Sartrejt, uroj ta kesh gjatë gjithë jetës tënde dhe sidomos në ato sfidat e vështira, ky vetbesim, kjo siguri, sepse jam sigur që do shkëlqysh. Ndërkohë ne të mërpresim të ndash fitoren me ne. Je mirë pritur. Martina e dashur, një përshëndetje, çfarë të duash, ndoshta edhe një lloj këshille për të gjithë artistat e rinj të Shkodrës, të cilat duan të bëjnë pjesë e këtij kompeticioni që aty të ka shërbyer si një model suksesi gjatë pjesëmarrjes. Po, do shumë me i thonë që ashtë mirë me marrë pjesë në kompeticione sepse të vlejnë shumë për të armën tonë edhe të motivojnë ma shumë edhe të mësojnë ma shumë nërmën sepse kja është si një shkollë, e kam thënë edhe një herë që kompeticione janë si shkollë sepse të mësojnë, në që se kemi pas kritika, kemi i përmirësu. Kështu që kjo vlen për tonë. Absolutisht që po. Faleminderit i dashur. Ndërkohë, juve mos harroni, kemi Martinën, por kemi edhe Lidisin, të cilin në faqen zyrtare të këtij kompeticioni mund të votoni sa herë të doni, por normalisht në bazë një kohë ndoshta sepse mund të jetë bllokuar për shkak të numrit të lartë të pjesëmarrëve, por ndërkohë votoni që artistat tanë të Shkodrës të mbërrin deri në natën edhe normalisht të kenë edhe çmimet big. Ndërkohë së bashku do të shihemi pas pak.